Një doktor i thot një pacientës që kishte vetëm 6 muaj jetë, i thot i propozon të shkoj në një periferi të Amerikës të jetoj me një ekonomist. Dhe pacientja e pyet, thot, si ndikon kjo në shëndet apo në jetën time? Thot, kjo në fakt është shpjegim sepse 6 muaj jetes do të mjaftojnë me një ekonomist. Kështu që nga njëherë, këto problemet e mëdha ekonomike, më së paku do duhet të trajtoheshin nga këndvështrimi i mjekve, apo nga këndvështrimi i profesioneve të ndryshme. Pse? Sepse vetë ekonomistët më të mëdhaj, edhe nobelistët, thonë që abstrakti, të me thanë, gjërat abstrakte që i trajtojnë ekonomia, e kam problematike ta bëjnë vijën darse aty ku përfundon shkenca e fillon ideologjia.